Kosova dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nënshkruar marrëveshjeve të cilën do të ndihmohet sistemi tatimor dhe fiskal i SHBA-s. Këtë e bën të ditur vetë ministri i financave Abdulla Huti dhe ambasadorja SHBA-s Tracyn Jacobson. Ai tha se Kosova po i bashkangjitet vendeve me të cilat SHBA-ja kanë nënshkruar marrëveshje të tilla për të shkëmbyer informacione në mes të dy vendeve. Do ndihmoj sistemin tatimor dhe sistemin fiskal të SHBA-s në bazë të ligjit për pajtueshmëri mbi tatimin e llogarive të jashtme të SHBA-ve. Kurse ambasadori amerikane Tracyn Jacobson tha se kjo marrëveshje paraqet më së shumti një vit pune të qeverisë së Kosovës, Ministrisë së Financave dhe partnerëve të tjerë. Të arrihet një marrëveshje që me të vërtetë ndihmon SHBA në raport me zbatimin e ligjit për taksat dhe gjithashtu njeh të gjitha kërkesat ligjore dhe kushtetuese të Kosovës. Ajo tha se të gjithë e dinë se sa herë ka theksuar faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndihmojnë Kosovën në rrugën e zbatimit të ligjit. Sipas saj, sot Kosova po e ndihmon Amerikën në këtë drejtim. Marrëveshja duhet të ratifikohet nga kuvendi, prandaj shpresoj që ta shoh kuvendin duke e ratifikuar shumë shpejt që të mund të vazhdohet. Pas nënshkrimit të marrëveshjes, as ministri Hoti e as ambasadorja Jacobson nuk qëndruan për të përgjigjur në pyetjet e gazetarve. Okay. Thank you very much. Faleminderit shumë.